Shive një herë se kripsi ka me të parë. Po Jona është aty? A është Jona? Sigurisht. Këtë do ta bëjmë. Jo, jo, si ti këtu, vazhdo, vazhdo. E para e shkurtër e s'kemi që e heqim. Klodi ty do të japim me siguri 5 ditë kohë të rikuperohesh, përndryshe duhet të lësh fermën. Të jepen afate për rikuperimin. Po, ë? Po. Një batutë. Tate. Kur thotë ai Gjino fikun, Si të ju? do i thosh direkt Marigos, çka ka për në fikun? Kupton? Pra, do heqim batutën, s'ka nevojë të zgjatem unë hipi në pemë. Ajo ato më mirë se si atë në dy, ato mirëmëngjes ato gjëra kot. Atë më jot mirëmëngjes ka ai. Faktikisht s'mu desh asnjë. Sepse i bie me personazhin aty do pastaj. Po direkt e mirëmëngjes fikun. Unë i them, çfarë fikun i bie? Po po s'ka ai mo, nuk ka mo batuta ai, i bi i ngel me një batutë, kurse ti ke gjithë. Ato dy, ato dy, ato dy pjesët e gjitha sa janë. Janë të bukura vllai, po më kanë thonë që gjysma. Ka kohë më marrë ju. Unë dy skena i kam hequr. Unë jam full. Plotësisht direkt gjeti privat kur dal. Ta fillojmë deri në fund, unë duhet të heq 10 minuta. Kupto? Që janë shumë. Që janë shumë. Skena çfarë më bën? Duhet me i çik aty, çik aty, çik aty skena çfarë më bën? I ka është hapur Bienalja e bashkëkohore të shkoj. Është hapur këto ditë. Shi nuk më intereson më këtu. Old story. O, po, moza, pse ulesh aq shumë qafsh mo? Sa i na, po ulemi gocë kështu? Gjithë jeta ime majë gjilpërës është. Po pse majë gjilpërës? Mu më kthen kurrizin, vjen keq. Po tash i kam këmbë 2 metra, o shpirt i fus, po, duhet lëviz shik, duhet lëviz këtë. Se s'dua? Jo, këtu jo. Kemi vend sa dush. Bëmi me do kthehem kështu tash. Pa tamam si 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 zemër. Ulun majë gjilpërës. Mirë është? Shumë mirë. A duket shumë mirë. Do dhe ti? Jo, është. Faleminderit. Po mirë. Po më rëri që të ti e pimë birrë për qa. Se ti e atje, të vëndi birrës. A ti tresën do një të salcit. Gavin ti me pimë shumë. Shumë, frikë është pa E pimë familjari shumë. Mendova që s'do ham më shumë, sose një nditë ham. Në shef që, shef që lodha. Një orë e gjysë një gjë që kap kap me dorë, vjen. Ta pimë një birrë, thotë. Edhe më thotë gjithmonë, ku punon sot, më sot, ku shon. Po, po, s'ta prisha, sa do thash, po, zanë. Vish derëm këtë janes i vijoni Maradona. Ja, ja, si në vuj. Punoj mirë vetëm. Më sot pushon. Po, më së ndrosë i kemi bu pis. Je s'ka gjanë se jam i djersitër. Bile fillon të thirrja. Bo, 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 si. Po, kryefermer, do më japësh si funksionon këtu kur nuk nuk je mirë me lëviz me këmbën, sa ça ça ka ka ne mos ka ne. O zot sa kryefermer i bukur. Ç'a duhet me bë? Ç'a duhet me thonë? A ki raport mjekësor? Me raport mjekësor rrin këtu deri në finale pa prek kurgjo. Po dhe, se kena kësi persona këtu. Ka që Raporti mjekësor, je një fermer që nuk je fermer, do më thonë je veç Po, që mund të rrimë dhe shohim dhe bëjmë poezi. Po. Fermer Agji, është më pati Avgji edhe unë ta bëj raportin mjekësor, ti deri në finale e rahat s'ki me prek gjo. Ki me hongër bukë, ki me çu me ofendu njerëz. Vul. Edhe kurgjo, me thy rregulla, çto i ki. Këtu je ala, se je me raport mjekësor. Vden? Ala, ala. Tjetër sen s'disha të thëmë vëllai. Kaq, kaq. A mund të dalësh dhe pension këtu? Po mi zemër, veç a ki raport mjekësor. Pension me dalë. Unë pension rrin qëtu ti, 10 vjet ti qëtu rri, veç me raport mjekësor që nuk kin... Mirë. Jo, faleminderit shumë, hungra. Edhe kjo është një ide. Shko ta goj, ose ose bën presion thuj, du me dalë? Ata thonë, jo, hajde e qojmë, ti thu, a, unë du raport mjekësor për mos me punu. Edhe e ki jetën chill. Chill out. Rregulla, këtë i bën, qysh dush ti jeton këtu. Për sa ditë mund të shërohet kjo? Oh, deri në finale nuk 5 ditë japin kohë këto. Kush 5 ditë? 5 ditë japin kohë rikuperim. Po po. 10 për një brinjë keni dhënë 10. 5 këti për këmbën. Një bruth 600. Goca i kam 4 javë. Vetëm me shumë me me 4 javë. Po? Nuk është me aplikim në krem në gjë. Po katër javë ka dhe në shtëpi kam i kry. Po ti që jashtë do trajtoj, unë do ta zgjidhja shtëpi. Po pra di. Ibuprofen, një elastike dhe Do të mirë, do të mirë. Roli, roli im është me majtë tabakan. Me fustan Tom Ford edhe këpuc Tom Ford. Viti 2026. Moj, po bika shi? Po që pun kam unë me ta? Jo, se s'po mbinte asi pikë. Po se po frym për knej. Sot do bëj një kol leshi. Një qka? Lesh. Si i thoni leshit ju? Lesh. Lesh? Pik me rema, shero, shero, hajde pik me rema. Mm-hmm, shero nga tërvena. Me lesh, pa lesh, si ta kesh. Shprehjet tona të fëmijërisë. Kur u vishnim keq edhe kështu, thoshin, hajt mos e vrit menjen. Me lesh, pa lesh, si ta kesh. Jo, vallaj se jam të vejtë shi. Të bëhet logët me kaçërrila. Kaçërrila, kaçërrila. Helikopteri, helikopteri. Ua, sa i kam pi, i kisha 10 cigare. Shi sa kanë ngel. Shumë rëndë. Po doja me ecë, po do eci pastaj. Pastaj do filloj make-upin. Jo, pastaj do shtrihem. Inshallah është orë për bytyqe sot. Thua? Inshallah. Se po që a i s'jam tullë. Orë për bytyqe është baba. A, do shkoj të i kërkoj serumin unë këtyre, se... Po s'ja kërkove 10 herë, serumin e kanë marrë ato. Thuj edhe për mua antibiotikin. Për, për qëto, për asaj derës atje që shkojnë vijmë zilës. Mm. Një, mas një milion të mirave, një keqet, përmendet, non stop. E di. Beden, Pa të presin. Edhe Le mua ta ma presin, kanë po jo më më jap urdhën. Edhe mua ma kanë përmendur Bujari, Gresa, dhe unë jam zhgënjyer që këtë them të vërtetën. Allah, mu, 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 më thanë e fundit. Alo se nisa, alo e para, e fundit, më thanë. Se më qetë një vlla lem, unë, unë këtë personin e keq nuk e du temin. Se shkoj hardcore kështu. Jo, është një farë personi që të qesin për vete, se këtë e kena qato. gjithë e bëjnë. Po këtë e kena, po unë qato kam shumë të keq. E nuk, nuk e qes kurrë as një të përditshme. Mundona sa më, sa më ma dashuri, që jam vetë. E pe din, Unë e, mendoj mas që- shumë provokimeve, një milion E di. sene, dy shuplake i kom hongër, një shishe fytyrës, E di. ofendime, më kanë qitë poshtë, më kanë ofendu, më kanë të marrë të më folë të sene pa lidhje. E di, po ana jote e Sa bukur asnjë- këtu brenda është shfaqur shumë më shumë se sa Po, ato anët e that's, tjera. that's the thing, që kjo është arsyeja pse mund të kam përmendet veç një, se s'm kanë thirrë asnjëherë më thonë bravo, e ki bo qëto shumë bukur. Po më thirrë më thonë është e fundit. E prerë. Mos e, mos e mendo. Mos e mendo. Po e mendoj se Jetë si unë e tjetër, kam, jo. po e kam tash unë problemin tjetër, shpirt, që unë e kam një farinati shumë të madh. Të kuptoj. Edhe më bëmë qelën prime unë I go hard mas në apet. Edhe shkoj alama. Ti bëje, bëje. Por mundohu që ta thuash në një lloj forme që nuk fyen askënd, nuk Asnjë s'e ofendon kom fy, askënd, e asnjë di. s'e kom fy, po fatkeqësisht që jam reper, jam reper edhe Nuk do fyesh, nuk do ofendosh as s'kom fy asnjëherë. Edhe aq, ama Nëse e merr me të keq është ofendim, nëse s'e merr me të keq është ata nuk e ofendim. kanë bërë këtë gjë vetëm me ty, ata.